I shtruar për vetëm 2 ditësh në spitalin Shefqet Ndroqi pas infektimit me Covid, një 60-vjeçari ka dhënë fund jetës duke u hedhur nga kati i dytë i spitalit. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 00:30 minuta. Spitali Shefqet Ndroqi përmes një deklarate zyrtare sqaron se pacienti 60-vjeçar me inicialet LSH nga Kurbini ju kryen ekzaminimet imazherike dhe ju dha terapia e plotë e mjekimit në pavionin e urgjencës, ndërsa më datë 29 është transferuar në dhomë. Spitali thot se ka siguruar shërbimin e psikologut dhe ka shtuar masat e sigurisë. Për këtë ngjarje po kryhet hetimi nga ana organeve kompetente. Ky është rasti i 5 i vetvrasjes në spitalet Covid në kryeqytet brenda disa muajsh. Më herët 4 raste të tilla janë regjistruar tek spitali Shefqet Ndroqi dhe një rast tek infektivi.